dhe baza Al-Ntaf. Të dyja këto janë rreth 2000 forca të Shtetit Bashkuar të Amerikës, forca speciale që qëndrojnë këtu në këto baza ilegale. Janë ilegale për 2000 forca. Janë ilegale për arsye se janë në kundërshtim me shtetin e Sirisë, pra Siria nuk ka pranuar që këto baza të jenë këtu prezent, kështu që janë baza ilegale që vazhdojnë të qëndrojnë atje dhe komplet kjo pjesa këtu, Matan Lumit është e banuar me, kjo pjesa këtu. Pra kjo pjesa, siç e shihni juve, është pjesë e banuar kjo është verdha, kush e kontrollon Sirinë? Kjo e verdha është kurdët. Pra siç jeni edhe këtu. Kurdët, kjo është qeveria siriane. Hayat Tahrir al-Sham është kjo pjesa këtu, që ka këtu. Këto janë grupet që këtu janë quajtur grupe, po janë grupe terroriste me origjinë turke në këtë zonë komplet, në zonën e Afrinit, Manbijit, Idlibit, gjitha këto vendi. Dhe këto të vogla që shihni, këto zezat janë grupe të ISIS-it që të cilat kanë mbetur. Kurse kjo këtu e bërë është lartësitë Golan të pushtuara nga Izraeli. Që i ka njohur Trumpi. Lartësitë Golan paka shumë domethënë se çu bën një marrëveshje. Lartësitë Golan të pushtuara nga Izraeli. Po kjo është pjesë e Irakut jo këtu. Këto janë pjesë të Irakut, kjo është tjetër gjë. Këtu ndodhen dy bazat amerikane dhe komplet kjo pjesa këtu pavarësisht se është në kontrollin e kurdëve dhe bazave amerikane është e banuar nga fise arabe. E qartë. Kjo pjesa këtu është e banuar nga fise arabe, pavarësisht se në kontrollin e kurdëve. Kurse komplet pjesa e kufirit është e banuar me kurd. Edhe kjo pjesa këtu. Dritan, i thua terrorist vazhdimisht kësaj pjesës këtu. Komplet kjo pjesa këtu. Komplet kjo pjesa këtu janë grupe terroriste, të dezinjuara terroriste edhe nga Parlamenti i Shtetit, edhe nga Bashkimi Evropian. Po nëse ndihmojnë opozitën, sa kohë Rusia ndihmon qeverinë, pse nuk themi për shembull? Atëherë, të ndajmë dy gjëra. Pra, qeveria është një qeveri e zgjedhur, legjitime. Dhe është njësoj se tash hajtë të nisim neve një grup, një sulm të armatosur ndaj qeverisë shqiptare për të rrëzuar dramën dhe themi që jemi opozit. Jemi opozit apo jemi terrorista? Shumë e thjeshtë. Po sa kohë Rusia, mirë, pyetja është më vonë, sa kohë Rusia për shembull. Po le ta ndihmoj, po ka Rusia ndihmon për të shtypur opozitën, ndihmon për mbajtur Asadin pushtet me vonë. Asadi ka ardhur me votë. Nuk ka ardhur me puç ushtarak, nuk ka ardhur me forcë, po ka ardhur me votë. Atëherë, në Siri ka ekzistuar dhe ekziston, pra Siria është një shtet sekular, nuk është një republikë islamike. Dhe të gjitha forcat kanë pasur forcën e tyre politike. Në pamundësi për ta mundur politikisht, por duke qenë se interesi është ta shpërbëjmë Sirinë për arsye se shpërbërja e Sirisë i ndihmon Izraelit në radhë të parë. Pra si thash, shikoni, kemi nga Irani vijnë të gjitha ndihmat që vinë dhe kalojnë në këtë territorin. Pra, këtu në Liban. Dhe ky territori këtu duhet ta marrin terroristët për arsye se në rast se merret ky territor këtu. Atëherë komplet rruga e ardhjes së armatimit për Hezbollahun në Liban shuhet. Dhe Hezbollahu mbetet pa asnjë lloj ndihme ushtarake në momentin. E dyta, kryesorja që është, si shihni Irakun. Nga Irani, i cili është te poshtë, me mira trupa po shkojnë të milicisë irakene, po shkojnë tani në ndihmë të Asadit, edhe iranianë, edhe janë deri tash rreth 30.000 forca. Po, i ndoqa. Dhe kurse pse Turqisë intereson shkatërimi i Sirisë? E para që zgjeron territorin e saj. Sepse ky është deri këtu është Turqia. Pra kjo pjesa këtu që shihni është Turqia. Atëherë, është çështje biznesi, shumë e thjeshtë. Bëhet lart për dy gazsjellës. Dy tubacione ka sjellë. Njëri tubacion ka sjellë si vjen nga Siria, kalon nga Irani, kalon nëpërmjet Irakut, hyn në Siri dhe vjen dhe do vinë në Latakia. Pra do vi këtu. Latakia. Te bazat ruse. Do vi këtu. Pra në rast se regjia mund na japi atë foton tjetër. Artën tjetër regjia, lutem. Pra, do të vi këtu, nuk do, shikoj, Latakia është qytet. Tartusi është qytet. Nuk ka të bëjë me bazat ruse. Pra bazat ruse janë vendosur këtu, por janë qytetet kontrolluara nga regjimi i Bashar al-Assad, pra nga Siria, nga shteti i rregullt i Sirisë, nga shteti legjitim i Sirisë. Siria është legjitim dhe nga Irani do vinë dhe kalojnë nëpërmjet Irakut, do kalojnë në Jordani, do hyj këtu dhe do shkoj në Mesdhe. Pra do dalin në Mesdhe. Është edhe një tubacion tjetër, i cili vjen nga Katari. Pra nga Katari vjen, kalon këtu sërish nëpërmjet Liban, kalon nuk kalon në Liban, nga Katari vjen këtu poshtë, do kalojnë në do hyj sërish në Siri. Dhe edhe ky vjen deri në
në detin Mesdhe, në Siri. Dhe tash qëllimi i Turqisë është që në rast se shkatërrohet e gjitha kjo, pra merret nga këto grupe e gjitha kjo. Atëherë kjo që vjen nga Katari, duke qenë se Turqia ka marrëdhënie të mira me Katarin, që ky gazsjellës të mos ndalet në Siri, po të dalin në Turqi. E qartë. Pra të sjellë përfitim ekonomik e Turqisë. Dhe po për këtë duhet shkatërruar shteti i Sirisë. Pra duhet marrë në kontroll shteti i Sirisë. Dhe këto grupe terroriste që i financon Turqia normalisht që me mbështetjen e Turqisë do ta lejojnë kalimin e këtij gazsjellsi nëpër territorin e tyre, për arsye se ato kanë nevojë për para. Pra gazsjellsi ju jep para atyre, ju jep stabilitet në pushtetin e tyre në këtë zonë. E qartë. Kontroll dhe kalon në Turqi. Dhe gazsjellsi që vjen nga Irani nuk mund të vijë në këto territore pastaj. E qartë. Janë edhe dy gazsjellsa. Bëhet llaf për një alternativë në rast se Siria i merr këto dy gazsjellsa dhe i përfundon këtu, Siria bëhet vendi kryesor në Mesdhe për shpërndarjen e gazit. Të naftës dhe diçka tjetër. Në rast se Sirinë e shpërbëjmë, atëherë bëhet Turqia vendi kryesor. Kjo është betejë që po ndodh. Kjo është betejë, se gjithçka është ekonomike, pra amerikanët shpreh follow the money. Pra gjithçka bëhet për interesa ekonomik dhe për interesa ekonomik turqit nuk pyesin. Pra e kanë retorik gjithë fjalorin e tyre që për gazën, për muslimanët, për këtë nuk kanë lidhje as me muslimanët, as me gazën, as me. Kanë lidhje vetëm me interesat politike, me interesat e tyre financiare dhe me interesat e ngushta financiare të familjes Erdogan. Nuk ka asgjë tjetër në këtë mes. Të gjitha këto grupet që thash janë përmbledhur këto grupe terroriste që i kishte në atë foton tjetër, ka një vit e ca që bëhet luftë në Gaza. Deri më sot nuk kanë bërë as edhe një lloj deklarate në mbështetje të palestinezëve. Gjitha këto grupe këtu. Të mbështetet pastaj dhe asnjë lloj deklarate kundër Izraelit për genocidin që po bën në Palestinë. Biles izraelitët tashmë po thon kanë një ish oficer izraelit i shërbimit sekret izraelite i cili është i angazhuar nga qeveria izraelite për të mbajtur kontakte me këto grupe terroriste deri që në momentin që këto marrin fuqi në këto territore dhe i marrin kontroll, janë të gatshme që të bëjnë një marrëveshje paqe me Izraelin. Marrëveshje paqe me Izraelin. Marrëveshje paqe me Izraelin. Interesant është. Ndërkohë Rusia nuk po i ndal dot avancimin e këtyre. Jo, Rusia po e ndal avancimin e tyre, po do jemi në ditët e para të avancimit, është një avancim dhe një avancim ushtarak i cili nuk ka filluar rastisht, si e thash, nuk filloi brenda 2 ditëve dhe u bura po pam një hapësirë këtu dhe po sulemi, po është një operacion ushtarak i mirë organizuar, i mirë përgatitur, ka disa muaj që përgatitet ky operacion ushtarak. Në ndihmë të këtij operacioni ushtarak të këtyre forcave terroriste janë vendosur sistemet e zbulimit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, të Turqisë, të cilat kanë zbuluar dhe kanë detektuar nga zbulimit ajror, të cilat kanë detektuar pikat e dobta të vendosjes të ushtrisë siriane, pra dhe ju kanë dhënë mundësinë tyre për të goditur. Aktualisht po mbështeten edhe me anë të luftës elektronike, ku pothuajse radarët në këto zona janë jashtë funksionit, radiot pothuajse dalin jashtë funksionit. Pra është luftë elektronike të cilën nuk mund ta bëjnë dot grupet terroriste sepse nuk kanë kapacitetet e tyre as njerëzore dhe as teknike për këtë gjë, pra do t'i bëjnë mendim të Turqisë dhe mendim të Shtetit Bashkuar të Amerikës, ndërsa Izraeli ka filluar të mbështesë ato duke goditur postacionet e ushtrisë siriane të ndodhura rreth qytetit Hamas, rreth qytetit Alepos. Edhe Izraeli. Po. Ka goditur edhe par dje dhe dje me aviacion brenda në Siri? Brenda në Siri. Dhe domthonë Izraeli është bërë pjesë. Të gjithë janë bërë pjesë e kësaj. Të gjithë janë bërë pjesë e kësaj maskarade, por ka një kjo maskaradë theu më në fund këtë marrëveshjen e Astanas, pra nxori jashtë loje. Dhe çfarë do të thotë kjo? Çfarë do të prodhojë? Pra kjo do të prodhojë që nuk ka më status quo dhe nuk do të ketë më vend për terroristët. Pra ata nuk do të kenë më vend. Në rast se do Turqia le të marrin Turqi, le të mbajë atje të gëzoj, por këta do të largohen nga Siria. Pra, ofensiva që kanë një kundërofensiva. Ata do të largohet Asadi, se edhe këta. Asadi nuk largohet, se siç e shihni Asadi ka një territor pra kur shikoni, nga viti 2012 deri në vitin 2015 Asadi ishte i vetëm. Dhe deri në vitin 2015 Asadi luftonte i vetëm dhe në mbështetjes së Asadit ishte vetëm Irani dhe Hezbollahu. Kundër ISIS-it dhe kundër gjitha grupeve terroriste, kundër Asadit ishin gjithë Perëndimi dhe gjithë vendet arabe të Gjirit Persik. I fundit që mbeti në fakt se u rrëzun gjithë liderët. Arriti të rezistoj dhe pas 3 viteve në vitin 2015 hyn rusët. Asadi u kërkoi ndihmë rusëve dhe erdhën në marrëveshje. Dy baza, ha? Absolutisht. Dy baza ushtarake. Normalisht do bësh koncesion. Koncesione dhe sot në këto kushte ka kundra vetëm Perëndimin, po me të njëjtat grupe terroriste, po me një numër shumë herë më të pakët, me një territor shumë herë më të madh nën kontroll. Dhe
ka pro të njëjtët aktorë që kishte pra Iranin dhe Rusin, por ka pro edhe gjithë Ligën Arabe. Liga Arabe është deklaruar para 2 ditësh që neve jemi mbështetës edhe kundër grupeve terroriste. Pra nuk janë më me grupe terroriste vendet e Gjirit Persik. Pra ka ndryshuar. Shohim se ndryshojnë edhe prapë më vonë ata. Ka ndryshuar kjo gjë. Jo, ata nuk kanë kuptuar një gjë, që futja e këtyre grupeve terroriste do të forconte pozitat e Iranit në Siri. Dhe ata nuk kanë interes të forcojnë pozitat e Iranit në këtë territor. Prandaj janë kundër grupeve terroriste tashmë. Pasi e pan gabimin që bën para 10 viteve. Forcuan pozitat e Iranit në rajon. Nuk duan të riforcojnë pozitat e Iranit në rajon. Nuk duan që Irani të vendosi baza të përhershme në Siri. Për këtë arsye ata janë kundër veprimeve të këtyre grupeve terroriste dhe kundër mbështetjes që Perëndimi po jep këtyre grupeve terroriste. Pra ata kanë problemet e tyre gjeopolitike të brendshme dhe për këtë arsye nuk puqen me këto të Perëndimit. E qartë. Paka shumë po domthon shpërfaqet ajo që po ndodh atje, po domthon në të vërtet kush po lufton atje dhe kë po lufton drejtan grupet terroriste. Kjo harta që shoh këtu domthon është shumë e komplikuar. Ka grupe terroriste të udhëhequra nga Hayat Tahrir al-Sham, që janë sipër brendi i Al-Qaidës dhe mbeturinat e ISIS-it të tjera, po luftojnë kundër ushtrisë siriane. Dhe ushtria siriane mbështetet nga Rusia dhe Irani. Nga Rusia, Irani, nga një pjesë e forcave irakene, edhe nga Hezbollahu. Kjo është. Po. Kurse kurdët, kjo me të verdha, po kjo me të verdha, me urdhër Shtetit Bashkuar të Amerikës, pasi janë nën kontrollin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, janë tërhequr nga Aleppo duke i lënë dorë të lirë grupeve terroriste. Aktualisht janë futur në nuk janë futur në përplasje ushtarake as me qeverinë e Sirisë, as me terroristë. As me terroristë. Ja. Ata që ju, e qartë. Dakor, Dritan, kam ditët e para dhe ditët e para dhe unë kam një foto në fakt aty atë listën. Por ajo që është garantuar është që qytetin e Hamës pra nuk kanë mundur ta marrin akoma. Akoma s'kan mundur ta marrin fare, pra tentuan të hynin dhe përforcimet që erdhën edhe nga forcat siriane, po edhe nga goditjet e ruse i detyruan të tërhiqen dhe pothuajse janë përqendruar në zonën e Aleppos, nuk kam. Tani janë në Aleppo. Po, vetëm në Aleppo. Dritan, ndërkohë është prishur, le të themi, ajo paqja e shkurtër. Ti e parajmërove, por ndodhej aq shpejt sa as nuk arritëm që vetëm një emision bëm për atë, por prapë ti the që kjo do jetë gjë e shkurtër. Ndërkohë kemi një deklaratë Trumpit i cili kërcënon Hamasin, që nëse nuk lironi pengjet deri në 20 janar do të shikoni ferrin me sy. Dhe kjo kësaj here domethënë është deklaratë, unë e kam verifikuar në shumë burime. Si e lexon konfliktin atje, sepse u mendua që hapja e konfliktit në Siri do ta qetësonte situatën të paktën në midis Izraelit dhe Hezbollahut. Nuk ka të bëj fare, atë ditë që është firmosur kjo marrëveshje e armëpushimit midis Izraelit dhe Libanit, Netanyahu ka mbajtur një fjalim, dhe në fjalimin e tij ka kërcënuar Sirinë. Pra nuk ka pasur qetësim. Është një marrëveshje e cila e mbyllte luftën për një kohë caktuar, por izraelitët, siç e kam thënë, përsëri i kanë shkelur të gjitha llojet e marrëveshjeve që ata kanë. Këtë e ka thënë dhe i dërguari për të qenë korrekt, edhe i dërguari i Shtetit Bashkuara këtë kishte deklaruar. Dhe izraelitët i kanë shkelur të gjitha marrëveshjet dhe nuk kishte asnjë dyshim që do ta rishkelin edhe këtë marrëveshje e cila nuk ishte në favor të izraelitëve. Izraelitëve ju duhej pak kohë për të fituar për arsye se pësuan humbje të mëdha në raport me Hezbollahun, dështuan, nuk arritën asnjë objektiv dhe nuk arritën të mbanin as të merrnin në kontroll asnjë fshat dhe jo më ta mbanin. Kjo duhej kjo pushim për të rigrupuar forcat, për të riarmatosur, për të riorganizuar forcat e tyre dhe për të hyrë sërish, për të gjetur një arsye për të hyrë sërish në Liban. Po atyre nuk ju duhet arsye, sepse janë pra, Izraeli është një shtet terrorist, nuk ka asgjë tjetër dhe po sot ka gjyqin për Netanyahu, no? Asnjë shtet, shiko, edhe shtetet terroriste, edhe ISIS-i ishte shtet terrorist dhe bënte gjyqjet e veta. Nuk ka kjo, nuk do thotë që ato që kanë gjyqje janë demokraci. Të kesh gjyqje, jo, po të bësh kryeministrin, po të bësh gjyqjet e dikujt, të bësh gjyqjet e një kryeministri e një tjetër, nuk do të thotë që është demokraci. Edhe Perandoria Osmane ishte Perandoria Osmane dhe kur i vriste ose kur i merrte kur i bënte push sultanëve i bënte gjyq. Por nuk thoshte që kjo është demokraci. Ja merrte me pra sultani i ri, ai që vinte kur ja merrte sultanit vjetër, e hiqte me dhunë, me anë e Niçerve.
i bënte edhe i gjyq dhe e vriste. Kjo nuk do thotë që është demokraci. E qartë, se po gjyq Netanyahu. Gjithsesi, nëse merret një vendim. Kemi të bëjmë, kurse për sa i përket asaj që thoni unë nuk e di për atë që ka deklaruar Trumpi, po e them qartë që nuk e besoj që ta ketë deklaruar Trumpi atë, për arsye sepse fakti që Trumpi ka deklaruar që ka këshilltar për lindjen e mesme krushkun e tij, pra po babain e dhëndrit të vajzës tjetër, dhe krushku i tij është me origjinë libaneze, është lindur dhe rritur në Liban, deri në moshën e adoleshencës, më pas ka shkuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe i përket komunitetit të krishterë libanez, po jo atij komunitetit krishterë që ka bashkëpunuar me Izraelin, jo falangjistëve. I përket atij komunitetit të krishterë i cili ka bashkëpunuar me Hezbollahun dhe kanë qenë në koalicion me Hezbollahun, biles lideri i këtij komuniteti, udhëheci i këtij komuniteti politik të krishterë në Liban është propozuar nga Nasrallahu disa herë për president të Libanit. Domethënë është dhe vet ky personi ka qenë në 2009 ka qenë kandidat për deputet në Liban. E qartë. Pra, duke qenë se këtë e ka këshilltar, unë pavarësisht se nga keni verifikuar juve, ja ku ke Daily Sabah, këtë po shoh, po shikoja Jerusalem Postin, për arsye se të gjitha gazetat turke aktualisht, të gjitha gazetat turke janë nën kontrollin e qeverisë dhe bëjnë propagandë e qeverisë, siç e thash, me datë 15 nëntor ka qenë atje shefi i Shin Betit. Shefi i shërbimit sekret Ka dhe një lajm nga Daily Sabah që thotë Rusia e Irani bien dakord për të koordinuar me Turqinë mbi Sirinë. Të hënën. Absolutisht, sepse Rusia i ka bërë presion diplomatik Turqisë, që nga fillimi i kësaj ofensive, pra që ka një të ndërpresë mbështetjen totale të këtyre grupeve. Të mbështesë, sepse mos kemi gjë, Turqia ka bërë kërkesë për të hyrë në BRICS. Pra një vend që sulmon një antar tjetër të BRICS-it, siç është Siria, nuk mund të pranohet në BRICS. Pra ka opsione të ndryshme diplomatike që do t'i kushtojnë Turqisë. Absolutisht. Dhe Rusia nuk ka ndaluar presionin prej ditës parë që ka filluar kjo ofensivë. Dhe jemi në pikën që mund të arrihet unë nuk kam në asnjë dyshim që këto grupe terroriste do të shpërbëhen. Dhe siç e kam thënë, e përsëris edhe një herë, them që kjo që ishte, pra jemi në atë gjithnjë që çdo e keqe ka të mirë, mira kësaj keqe ka tashmë, këto grupe terroriste nuk do të kenë më vend dhe tashmë Siria ka të gjithë të drejtën legjitime për t'i fshirë këto grupe terroriste nga territori i saj pavarësisht se mbështetjen e kujt kanë. Dhe do ta zgjerojë hapësirën e kontrolluar nga qeveria legjitime e Bashar al-Assadit. Sa fundja fundit është qeveri legjitime.